Nderuar zonja kryesuese e seancës, të nderuar deputet, sot po diskutojmë një ndryshim të ligjit për procedurat e birësimit dhe Komitetin Shqiptar të Birësimeve. Në kryet fjalësime, dua të them se gjatë kohës që po përgatiteshim për ndryshimin e këtij projekt ligji, risollëm dhe njerë në kujtes të gjitha historitë e suksesit që kemi mundur të përmbushim me Komitetin Shqiptar të Birësimeve. Pa dyshim ka një bilanc pozitiv të kësaj pune ku Ministria Drejtësisë si institucioni qëndror kryesor që ka në fushën e saj të veprimtarisë Komitetin Shqiptar të Birësimeve, ka pasur një vëmendje të posaçme në garantimin e mirë funksionimit të rregullshmërisë dhe ligjshmërisë të veprimtarisë së këtij institucioni gjatë këtyre dy viteve të fundit, pavarësisht vështirësive dhe një sër problematikave që janë hasur që në kryet herës. Më lejoni të ndaj me ju disa shifra të këtyre historive të suksesit, ku në harkun kohor për periudhën 2018-2019 janë 9 raste birësimi ndërvendase, nga të cilët 4 fëmijë kanë pasur problematika shëndetësore. Dhe për këta fëmijë ka nisur një trajtim mjekësor i kujdesshëm ku po monitorohet së afërmi çdo ecuri e tyre. Nga ana tjetër janë kryer rregullisht të gjitha procedurat e birësimit vendas, duke arritur që për periudhën janar-dhjetor 2018 të kryen në total 30 birësime, ku nga të cilët 23 janë birësime nga vetë institucioni dhe 7 birësime me pëlqim nga brenda familjes. Në vlerësimin tonë si Ministri e Drejtësisë, nga gjitha analizat dhe konsultat që kemi kryer, kriteri për zgjedhjes së kryetarit të këtij komiteti nuk mund kufizohet vetëm në përfundimin e studimeve në shkencat juridike. Dhe duke u nisur nga analizimi i gjendjes aktuale në vend, por edhe i modeleve më të mira të tre institucioneve homologe të shteteve tjera, konkluduam domosdoshmërinë e ndryshimit të këtij kufizimi ligjor. Në këtë pikë, ndryshimi i propozuar në ligjin numër 96-95 të vitit 2007 për procedurat e birësimit dhe Komitetin Shqiptar të Birësimit ka për qëllim zgjerimin e fushës së formimit të aplikantëve për pozicionin e kryetarit të Komitetit Shqiptar të Birësimit, duke krijuar kështu mundësinë për përzgjedhjen e kandidatëve më të përshtatshëm dhe më shumë mundësi për zgjedhje të kandidatëve më të mirë. Në vlerësimin tonë, mundësia e kandidimit të aplikantëve që kanë përfunduar arsimin e lartë, jo vetëm në shkenca juridike, por edhe në shkencat humane dhe ato sociale, do të përmirësoj ndjeshëm në raportet njerëzore duke pasur në konsiderat interesin më të lartë të fëmijës. Gjithashtu, ndryshimi propozuar mbështetet në Konventën e Hagës mbi mbrojtjen e fëmijëve dhe bashkëpunimin për birësimet jashtë vendit, ku përcaktohet se organi i akredituar për birësimet drejtohet dhe ka një personel me persona të kualifikuar në normat e sjelljes dhe që kanë kualifikim ose përvojë për të punuar në fushën e birësimit jashtë vendit. Në tërsin e dispozitave të saj, Konventa thekson rëndësin e përvojës dhe ekspertizës në fushën e birësimit dhe jo vetëm formimin akademik. Megjithatë, siç është vënë në dukje edhe në diskutimet gjatë Komisionit të Ligjeve, kjo është një nisëm e përkohshme, pasi duat ju bëjmë dije se jemi angazhuar për të filluar një reform të thellë në fushën e birësimit dhe mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Duke studiuar dhe planifikuar ndryshimet e nevojshme në kodin e familjes lidhur me kujdestarinë, procedurat e birësimit dhe duke u bazuar në rekomandimet e organizatave vendase apo ndërkombëtare që ka në fokus të veprimtarisë të tyre mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, si dhe në përputhje me konventat ndërkombëtare të aderuara tashmë nga vendi ynë. Nevoja për përditësim të legjislacionit në fushën e familjes diktohet edhe nga fakti se prej miratimit të kodit familjes dhe deri më sot, Shqipëria ka ratifikuar një sër konventash në mbrojtje të drejtave të fëmijëve dhe praktikat e përditshme kanë nxjerrë në pah problematika që nuk adresohen për të respektuar pikërisht parimin e interesit më të lartë të fëmijës dhe që bëjnë në mënyrë të domosdoshme përmirësimin e kodit të familjes. Në këto kushte, vlen të theksohet se miratimi i këtij ndryshimi nga kuvendi është një zgjedhje e përkohshme, por e nevojshme, dhe që do t'i parapri një reforme më të thellë që në bashkëpunim me institucionet e tjera shtetërore do të ndërmeret nga Ministria e Drejtësisë. Të nderuar deputet, ju ftoj ta miratojmë ndryshimin e propozuar në këtë projekt ligj. Faleminderit.